Personi dytë me i kërkuar në bot në listën e nazistve të luftës të dytë botrore, Klas Karel Faber, ndrojet më e së djeles në moshën 90 vjeqare në banesën e ti në Gjermani. Një ishë antari njësive elitë të nazistve SS, Faber ishte prej dekada shi përndjekur nga kërkesat e vazhdueshme të institutit hebre Simon Weizenthal për të gjikuar për krimet e ti. Faber e u dënua në vitin 1927 për vrasjen e 22 hebreve në kampin e Vester Brokud, por pasi kërkesa për faljen e jetës u pranua, dënimi i ti tij u shndrua në burgim të përjetshëm. Ai u aratis nga burgu në të cilin vuante dënimi në Holland, duke u zhvendosur në Bavari, ku edhe u pajis me pasaport gjermane në vitin 1952. Disa tentativa për ta rikthyer atë në burg ose për ta rigjykuar në gjukatën ndërkombëtare të krimeve kundër njerëzimit dështuan, pasi gjukata të ndryshme në Gjermani hodhën poshtë kërkesat për ekstradim me argumentin se Faber ishte një qytetar gjerman. Faber drejtoj gjatë luftës një njësi përgjese për vrasjen e 50 qytetarve holandez dhe 10 rahe brejve.